Jemi kthyer në studio dhe flasim tani për divorcet, ku sipas shifrave më të fundit që janë publikuar në media dhe që vijnë nga Gjykata e Tiranës, numri i divorceve ka kaluar atë të martesave. Pra kemi në 4 muajt e fundit llogaritën deri në 1950 aplikime për zgjidhje martese, ndërkohë që mesatarja e martesave këtu në Tiranë është 400 në muaj. Do të flasim për këtë çështje sot me Eglantina Nikollajn, psikologe pranë Gjykatës së Tiranës. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Mirëmëngjes Egla. Faleminderit. Vak të dhëna trondice këto, të cilat flasin për një fenomen që sa po vjen edhe është më shumë në rritje, sa po vjen që po shqetëson sa më shumë shoqërinë shqiptare, çfarë po ndodh konkretisht? Cilat janë arsyet kryesore dhe cilat shiftet paraqiten në gjykatë dhe kërkojnë zgjidhjen e martesës së tyre? Në fakt, shifra që përmendi Edvini është me vërtet shumë e lartë, nuk e di sa zyrtare është kjo, duke ju referuar, besoj është statistikë e media, që presupozohet që është një statistikë zyrtare, që është marrë në rrugë zyrtare në gjykatën e Tiranës, krahasuar me të njëjtën periudhë vitit kaluar, besoj që është një shifër shumë më lartë. Shkaqet. Unë faktikisht punoj në Gjykatën e Tiranës, jam eksperte dhe merrem me çështjen e divorceve dhe i kam prekur pak a shumë nga afër shkaqet që çojnë një çift në divorc. Në fakt, shifra zyrtare e gjykatës ndryshon shumë nga realiteti për sa i përket shkaqeve, sepse çiftet zakonisht në kërkesën që depozitojnë në gjykatë thonë një shkak të vetëm që është thjesht mos përputhje karakteresh. Por në fakt shkaqet janë akoma më të gjëra se kaq, janë sigurisht janë të tjera dhe që çiftet ndoshta edhe me asistencën e avokatëve i bien shumë shkurt edhe për të mos vënuar procesin gjyqësor dhe bien shkurt dhe thonë që thjesht mos përputhje karakteresh. Por në fakt për mendimin tim, aq sa kam prekur unë realitetin e gjykatës, shkaku kryesor është tradhtia bashkëtorë. Paktën më sa kam folur me gratë po dhe vetë burrat e pranojnë një fakt të tillë, që është tradhtia bashkëtorë. Pastaj kjo ka dhe pasoja të tjera, sepse brenda tradhtisë sigurisht që fillon dhuna, fillon keqkuptimet, fillojnë konfliktet, fillojnë sherrri në familje, në sy të fëmijëve, etj. Etj. E përmenda dhunën, dhuna është një faktor tjetër, shumë i gjerë. Ne kemi parë nëpër media ditët e fundit madje dhunën, karshi grave, masakrimin e një gruaje në Kurbin, që ose lexuat në media. Jo më larg se mbrëmën tek gazeta Panorama po punoja një material për një rast të një burri në Korçë, i cili i dhunoi gruan 7 zënë, e cila dhe abortoi dhe prokuroria kishte kërkuar vetëm 5 vite burg. Çka do të thotë që me gjykimin e shkurtuar ai mund të dënohet vetëm me 20 muaj burg. Një shkak tjetër është emigracioni. Çiftet janë larg njëri tjetrit, fillon ajo ftohja që dihet kur je larg, është ajo larg syve, larg zemrës, dhe janë kryesisht gratë që fillojnë të kërkojnë divorcin, sepse burrat andej kanë krijuar një tjetër marrëdhënie, po pse jo dhe gratë këtu, sepse është një kohë e gjatë që ata jetojnë larg njëri tjetrit. Kanë vendosur të shohin jetën e tyre. Kanë vendosur të shohin jetën e tyre, kanë nevojë secili për atë suportin, për një mbështetje më të afërt. Ndoshta nuk kanë mundësinë një bashkimi familjar, është janë arsyet e tyre sepse nuk vendosin të jetojnë bashkë, por që vendosen të japin fund martesës. Kushtet ekonomike? M'fal. Sigurisht që janë edhe kushtet ekonomike, që kushtet ekonomike dhe madje për këtë do të thoja që në ditët e sotme ne jemi shumë pak solidar apo human me njëri tjetrin, në sensin që në momentin që njëri partner për shembull ngelet pa punë, unë po lexoja madje dje tek faqja e Facebookut e Zipit në lidhje me temën që një femër, një grua thoshte që unë më mirë burrit i fal tradhtinë se sa të jetë dembel dhe mos të punoj. Do të thonë nuk ka një tolerancë në momentin që njëri partner ngelet pa punë, i bien më shkurt dhe shkon dhe kërkon
Japin dhe një të keqe tjetër. Po, duke, duke nuk e ka të supportin, nëse, nëse njëri partner e se më shumë karrierë se tjetëri, dhe më thënë, nuk e ka të supportin e, e mjaftushëm qifti për të, për të mirë kuptuar njëri tjetëri. Kjo është në fakt një çështje, një problematik, një fenomen i cili na shqetëson shumë, sepse po tronditen bazat e shoqërisë, po tronditet familja. Cila është mënyra se si gjykata e qas të gjitho kërkesa për divorce? Çfarë, do të themi, është e predispozuar për të dhënë të divorce apo ka gjithmonë atë seancën që kam përshtypjen është një seancë përpara se ta merret vendimi? Bëhen të gjitha po, praktiket e dhura? Po, praktik ligjore, domosdoshme. Jo, nuk them thjesht proceduralisht, nga ana njerëzore. Ka një asistencë më shumë të madhe se kjo është një çështje e cila kërkon të themi një lloj tjetër ndjeshmërie. Sigurisht, po asistenca në gjykatë në këtë rast mungon, duke pasur parasysh për shembull që psikologu caktohet vetëm kur çështja futet në proces gjyqësor. Pra, unë si eksperte caktohem në momentin kur ka kaluar kjo faza e, e pajtimit dhe më lihet detyrë domethënë që t'jap një rekomandim gjykatës për mënyrën se si do trajtohet fëmia, pra cili prind do të marrë çështjen e përgjegjësisë prindërore, kujdestarinë e fëmijës. Ka, po, është një seancë vetme në gjykatë, që është pajtimi i palëve, që vetë gjyqtari asiston gjatë seancës gjyqësore, por me sa jam unë ndjeni, sepse ne nuk na lejo që të futem një gjatë seancës pajtimit, është diçka procedurale që u thuhet thjesht nëse doni e keni vendosur, mund të pajtoni, do më thënë keni mundësi, por që nuk ka një asistencë tamam profesionale në mënyrë që ata edhe të kthehen mbrapsht, sepse mjaft divorce bën edhe për për një tek të momentit, për një konflikt të momentit, ndoshta për një flirt të momentit, por që palët edhe mund të keni mundësi për t'ju rikthyer martesën. Ka nevojë për dikë të tretë. Pra ju si ekspert hyni në loj kur atëherë kur nuk mund të kthehet. Ne futem atëherë kur nuk kthehet më mbrapa dhe roli jonë është i përcaktuar vetëm për fëmijët. Domethënë nuk kemi një rol këshillues. Madje unë sot për shembull kam në gjykat një rast pak më vonë, një çift që kishte një fëmijë 8 vjeç, kishin një marrëdhënie të hershme, megjithatë me sa pash unë me diferencë të madhe kulturore, do më thonë gruaja ishte e shkolluar dhe burri jo, por dhe bashkëshorti e kishte trajtuar gjatë gjithë kohës gruan. Këtë fakt e pohonte jo vetëm gruaja, po dhe vetë bashkëshorti, i cili i penduar donte t'i rikthehej lidhjes, dhe ndonë se detyra ime ishte e përcaktuar nga gjykata, shumë taksative, ishte fëmija, ai në mënyrë njerëzore më kërkoi që unë të asistoja, që t'i ulja të dy dhe të mund të flisin që në mënyrë që ata të pajtoheshin. Dhe sigurisht që unë e bëra këtë, si psikologe, por pasi ula të dy bashk, gjëja vetme që ata diskutuan ishte çështje pasurie. Nuk diskutuan as me për fëmijën se si do silleshin në sytë fëmijës me njëri tjetrin, asë si do përqedonin, asë si asë që do bëni me ndjenjat e tyre, por edhe se si do vendosin më pas, kush do merrte përgjegjësinë prindërore, çështja e detyrimit financiar, do më thënë asgjë nga këto nuk u diskutua, ishte vetëm çështja kush do mbante shtëpinë. Do më thënë, unë nuk arrita të... E qartë, çfarë impakti sjell konkretisht e fëmijët, divorci? Kam përshtypjen se rrezikohet shumë që fëmijët e prindërve të divorcuar të bëhen problematik. Po, sigurisht studimet e kanë treguar këtë që fëmijët e prindërve të divorcuar janë më të predispozuar për të pasur sjellje violente, për të rënë dhe viktime e prostitucionit, viktime pedofilëve, trafiqeve të ndryshme. Por, dhe më thënë, fëmija është aji që është më ekspozuar ndë një traume të madhe, që mund të zgjatë dhe gjithë jetën që se prindrit nuk do t'i qëndrojnë afër fëmijës dhe nuk të jenë vëmëndshëm, dhe i gjitha etapave të procesit të rritjes të tij. Momentet më të vështira të fëmijës, pas divorcit, janë viti i parë dhe i dytë sidomos, ku ata i karakterizon një ndjenjë ankthi dhe pasigurie vazhdueshme, kanë rënje të dukshme në mësime, kanë sjellje
agresive me shokët, me mësuesen, po mund kene dhe pasoja qoftë edhe fizike, do më thonë ata refuzojnë ushqimin, kanë mungesë oreksi, mund të urinoj natën, kanë akte të vazhdueshme, janë gjitha këto që... Egla, the pak më lartë që një ndër shkaqet kryesore, pa përjashtuar edhe të tjera, ishte tradhtia bashkëshortore, që çonte deri në këto vendime. Është tradhti bashkëshortore e momentit, një flirt, apo është një lloj sjellje, mund të flasim për një lloj sjellje e cila tashmë po bëhet pjesë e shoqërisë shqiptare dhe ne duhet mësohemi me fenomene të tilla, në sensin duhet mësohemi për pranuar që ato ekzistojnë në shoqërinë tonë. Tani, sigurisht që unë nuk është se dua të bëj moralisten dhe nuk më pëlqen ta bëj këtë, por ne jemi gjithë në dini që ne jemi në një krizë morale si shoqëri, domethënë. Pra dua të përmend media që kanë histori nga më të paparashikueshme, jo vetëm në Tiranë, por edhe në përrethe, kanë janë histori po që raportohen. Kështu që kjo është, domethënë, nuk di që të thajmë më shumë për këtë... Sepse nuk, morali, jo, dhe më thënë, nuk dua të bëj moralisë në këtë rast, por unë thash që e kam prekur, nuk di nëse janë thjesht gjelozi të momentit apo ka edhe pak dhe brënda një lidhje, por në shumicën e rasteve, gratë gjatë intervjisës që unë realizojnë me to, arsyeja kryesore që thonë që i drejtonë gjykatës është tradhtia bashkëshortore, dhe në jo pak raste dhe burrat në momentin e intervistimit e pranojnë këto. Thonë, po, ne kemi kryer një flirt ose kemi pasur, madje kanë pasur lidhje të gjatë, por shfaqen të penduar gjithsesi. Si e shpjegon ndërkohë trendin ku gruaja, e cila prej dekadash është parë si ai personi që mbante të bashkuar familjen, tashmë në një farë mënyrë është rebeluar dhe numri i kërkesave ka një lloj trendi që numri i kërkesave bëhet më shumë nga gratë sesa nga burrat. Po, kjo është një trend pas viteve 2000, dhe më thonë që ka filluar se më para dihet që ndoshta dhe mentaliteti, po ishin burrat ata që kërkonin divorcin. Tani janë gratë. Statistika të rëgojnë që në gjykatën e Tiranës, por jo vetëm, edhe në përrethe, sidomos në rrethet e mëdha, në Elbasan, në Vlorë, në Fier, në Gjirokastër, janë gratë ato që kërkojnë divorcin. Sidomos në 3 vitet e fundit është më evidente si fenomen ku numri e ka tekaluar, domethënë balanca është tekaluar. Janë gratë në shumicën ndërmuese që i drejtohen gjykatës për divorc. Arsyet unë mendoj që kanë të bëjnë me emancipimin e gruas, me pavarësinë ekonomike, pra gratë sot janë më të emancipuara, janë më të pavarura ekonomikisht. Ne njohim dhe gratë që kanë ndoshta edhe 2 punë. Janë më të lira, kanë udhëtuar, pra... Kanë njohur kulturat të ndryshme, kanë dhe një support ndoshta familjen, pra në duhet të me këtën që dhe shoqëria vetë është më hapur ndaj këti fenomeni, sepse unë shof në gjyka që vinë në gra, të shoqëruara me babalarët, me vlezrit, pra e në ata që i supportojnë drejt një divorci. Siguri që ka raste sporadike dhe unë di raste konkrete, të grave që dhunohen nga burrat dhe nuk lejohet, di unë një rast konkret, nuk lejohet nga babai që t'i drejtohet gjykatës, sepse ai e cilëson një turp të madh këtë, dhe ajo vijon të qëndrojë brenda një martese që ka marrë fund, që është problematike dhe që mund të ketë pasoja tragjike, duke pasur parasysh precedentet e tmerrshëm që kemi lexuar kohët e fundit nëpër media. Shumë gra, duke pasur parasysh edhe këtë që sapo thash, zgjedhin më mirë t'japin fund martesës sesa të kthehen viktimë saj. Po çështja e tarifave mund të bëhet pengesë për të aplikuar për zgjidhje martese në gjykatë? Po, sigurisht që mund të bëhet. Ka mjaft çifte që jetojnë të ndarë, por nuk ligjërisht janë burrë e grua, sepse tarifa nuk dua të shprehem për pjesën e avokatëve apo qoftë edhe të ekspertit psikolog. Si është aplikimi për zgjidhje martese? Si është aplikimi, në mos gaboj është 70.000 lekë të vjetra. Pastaj është pagesa e avokatit, me qënëse, okej, po flasim me shifra, që shkon rreth 500-600.000 lekë të vjetra, është eksperti psikolog që mund të varjoj 200-300.000 lekë të vjetra. Gjitha kjo, do më thonë, po t'i mbetë, shkon rreth 1 milion, është një kosto mjaft
e madhe, aq më tepër për një çift që mund të jenë të dy palët të pa punë, por ata që janë në punë sigurisht që është një kosto e madhe duke pasur parasysh këtë krizën. Po çfarë niveli kulturor I përkasin këta njerëz të cilët vendosin të zgjidhin martesën e tyre? Janë nivel kulturor të ndryshëm, të përzier, cilat janë zonat më të prekura, të themi nga ky fenomen, se tashmë mund të flasim për një fenomen. Po, në fakt nuk ka një ndarje. Mm-hmm. Ka në gjykat kërkesa që janë nga njerëz intelektual, njerëz të shkolluar. Mm-hmm. Ka edhe pastaj nga zonat rurale, të cilët gjithsesi. Pra janë shtresa të ndryshme jo, sociale. Jo, janë shtresa të ndryshme sociale që I drejtohen. Prandaj thashë që shoqëria është hapur dhe tani kemi një boom kërkesash, mm-hmm. si nga zona rurale ashtu edhe nga zonat urbane. E qartë. Mirë, Ekla, të falenderojmë shumë që ishte sot në studio me ne. Faleminderit edhe juve. Shikoj se dashur kemi folur për divorcet në këtë pjesë të parë të bisedës në zi, për divorcet fenomen shumë shqetësues ky tashmë që po paraqitet në realitetin shqiptare, për cilin në fakt institucionet përgjegjëse mbi të gjitha duhet të marrin masa dhe të bëjnë një lloj reflektimi, sepse vërtet ajo që është edhe baza e shoqërisë, baza e të gjithë marrëdhënieve tona, që është familja, atje ku edhe ne marrim të themi normat elementare, thelpsore dhe më të rëndësishme të sjelljes, po shkatrohet edhe po prishet dita ditës. Do të kalojmë tani në një tjetër moment, do të kemi një lidhje direkte me kolegen, me gazetaren Rovena Arani, e cila ndodhet në Muzeun Historik Kombëtar, ku është hapur një ekspozitë interesante, në fakt e titulluar Pranverë Art 2013. Rovena, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Rovena. Mirëmëngjes Vin, mirëmëngjes Elira, përshëndetje teleshikuesve që janë duke na ndjekur në këto momente. Mbrëmjen e djeshme në hollin e Muzeut Historik Kombëtar është çelur ekspozita Pranverë Art 4 2013. Në fakt është një ekspozitë e cila është kthyer tashmë në një traditë, ndë çdo pranverë, ajo vjen e ideuar nga shumë bashkëpunëtor, artista artit pamor, qofshin piktor apo skulptor. Un kam pranë me edhe njërin prej organizatorëve të kësaj ekspozite, piktorin Lazar Taçi. Zoti Taçi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë, si u ideua organizimi I këtij aktiviteti? Ideimi I këtij aktiviteti e ka fillesën e vet në vitin 2009. Një grup krijuesish me përvojë u mblodhëm në një ambient dhe vendosëm krijimin e ose më mirë të themi vazhdimsinë e një aktiviteti të filluar në vitin 72, por që nuk pati jetë gjatë dhe pranvera që quhesh atëherë, duke e martuar në mënyrën sik më moderne pranverë art. Në fakt sot sa artistë janë që marrin pjesë në këtë ekspozitë dhe çfarë gjinisht vinë atë? Kjo është e katërta ekspozitë që hapet, e iniciuar si aktivitet I përvitshëm dhe në këtë aktivitet aktualisht marrin pjesë 65 krijues, nga të cilët një pjesë e mirë janë të përvojës dhe risi e këtij aktiviteti është prania e disa krijuesve të ri nga Tirana, nga Korça, të cilët sillin një frymë të re në këtë ekspozitë. Shohim sepse këtu ka punime edhe në abstraksion, jo vetëm natyrë qet apo kompozime apo portrete. Këtu nuk ka kufizime. Domethënë, është arti I traditës, ka dhe abstraksione. Ka dhe mbrenda për mbrenda figurativit, ka pastaj abstraksione të natyrave të ndryshme të ekspresionizmit, impresionizmit e tjerë. A ka ndoshta edhe ndonjë artist I cili ka lënë gjurmë, le të themi, në artin pamor shqiptar që vjen si risi këtë vit? Po, një risi e këtij aktiviteti është prania e Zotit ose më mirë themi mjeshtrit të madh Salishiaku. Me çfarë prezantohet? Ka dy punime, Pranvera dhe Bora, janë dy krime të pasura nga ana koloristike, ashtu si që ka pasur profesor Saliu atë pikën më të mirë të vetën, si një fëtë kolorist nga më të mirët shqiptarë. Shohim që ka edhe punime në skulpturë. Po, janë punimet me skulpturë këtë vit janë qikë më pak se vitet e tjera. Po, ndërkë... Të kujtë artistëve? Këtu janë artistë me emër, Qazim Arifi,
Maxi Bushi, që është njëri prej organizatorëve që nuk është sot I pranishëm këtu, është Vasiljev Nini. Kemi dhe krijuar dy skulptorë të ri, njëri prej të cilëve është Zharion Gjeska, ka një punim shumë interesant, një figurë femërore, është në sallën tjetër. Është një prurje re. Dhe së fundi, sa do të qëndroj hapur ekspozita për të gjithë vizitorët që janë të interesuar të shojnë? Ekspozita do të qëndroj hapur gjatë gjithë kësa jave, deri të hënën e arshme. Unë ju falenderoj dhe uroj suksese. Faleminderit. Linja për ju. Faleminderit Rovena, faleminderit për të lidhje drejt për drejt ekspozita Pranvera Art 2013 nga Muzeu Historik Kombëtar. Do të kalim tani në një tjetër moment, do të flasim për emrat e ri të përfshirë në listat e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste. Jemi në studio me zotin Parid Cara, kandidat për deputet për zonën e Kavajës I Partisë Socialiste. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, ju falenderoj për ftesën. Shumë faleminderit. Zoti Cara, pa kohë më parë gjatë prezantimit tuaj nga ana e kreut të Partisë Socialiste, zotit Rama, si pjesë e ekipit të rilindjes, ajo që ra në sy ishte CV-ja juaj, një biznesmen I suksesshëm, që në të shumtën e kohës biznesin e tij dhe aktivitetin e tij kishte shtrirë jashtë Shqipërisë, vendos të futet politikës. Pse ky vendim? Atëherë është e vërtetë, unë merrem me biznesin në Itali nga 15 vjet, dhe më eksaktësisht në fushën e energjetikës. U afrova me Partinë Socialiste në zgjedhjet për pushtetin vendor të vitit 2011 në Kavaj, ku arrita të shikoja nga afër realitetin e qytetit, Kavaj, si cili ishte në kushtet të dëshpëruara. Në këtë periudhë vendosa të ndihmoj dhe të jap kontributin tim për fushatën elektorale për kryetarin e bashkisë Kavajës. Unë besoj tek rinja, e cila është ajo forcë që mund të ndryshoj politikën shqiptare. Politikë e cila mund të ndryshoj dhe kushtet e jetesës të qytetarëve të mi, qytetarëve të Kavajës. Dhe konkluzioni është që erdha të jap ndihmën tim dhe kontributin tim për të përmirësuar cilësinë e jetës dhe kushtet e jetesës qytetarëve të mi, qytetarëve të Kavajës. Cili ka ndërmjetësuar, zoti Cara, që ju të merrit një ftesë zyrtare nga Partia Socialiste dhe konkretisht nga kryetari I saj? Ka patur një ndërmjetësim? Nuk ishte ndërmjetësim. Unë besoj se filloi çdo gjë nga fill pas zgjedhjeve të vitit 2011. Pas zgjedhjeve ishte një diçka tepër tërheqëse, ku unë më angazhova në Partinë Socialiste, ku fillova të njeja strukturat e Partisë Socialiste qytetit Kavajës. Edhe fillova të punoj me ta. Filluam me ndërsime të reja, bëm 1700 ndërsime të reja, filluam të afrojmë rinin e qytetit Kavajës pranë strukturave të partisë, një gjë që ishte një fenomen I panjohur për Kavajën. Në sajt punës që ne bëm, Partia Socialiste e Kavajës në asamblenë e rrethit më votoi si sekretar I Partisë Socialiste për rrethin e Kavajës. Ftesa më erdhi personalisht nga Edi Rama, I cili më propozoi që të kandidoja si deputet për qytetin e Kavajës. Një ftesë kjo e mirëpritur nga të gjithë qytetarët e Kavajës, një ftesë e mirëpritur nga Partia Socialiste e Kavajës. Njëkohësisht ishte një ftesë që kërkoi shumë muaj kohë, mendime që unë të vendosja të kandidoja për qytetin e Kavajës. Cili është momenti decisiv kur ju vendoset të kandidoni, zoti Cara? Momenti decisiv që vendosa të kandidoj ishte momenti kur u binda se Partia Socialiste ishte ajo forcë e cila do të japë një ndryshim qytetit tim, do të japë një ndryshim Shqipërisë. Kjo bindje më erdhi duke njohur strukturat e Partisë Socialiste Kombëtare. Kjo frymëzim më erdhi duke njohur edhe personalisht Edi Ramën, ku tek I cili unë kam një besim të bindur. Ndryshim që në fakt ka nisur edhe është aplikuar edhe gjatë këtyre dy viteve të zotit Roshin, kryet bashkisë të Kavajës, apo jo? Këtë ndryshim ka nisur bashkia Kavajës në Kavajë në 2011 të regoj dëshirën e saj për një ndryshim. 2011 ishte thjesht shkëndija parë që Kavajë të regoj që donë të ndryshimin. Unë besoj se 23 qeshori do tjetë data ku Kavaja me votën e saj do dënoj ata që e vollën
ata që plaçkitën që tallën kavajën për 22 vjet. Kavajën 23 gjeshor do dënoi Sali Berishën, I cili për 22 vjet e la kavajën arrest. Kavaja ishte një qytet që meritonte shumë më tepër. Ishte një qytet I cili besoi votën e saj për 22 vjet me radhë Sali Berishës dhe Partisë Demokratike, të cilët nuk e shpërblyen kavajën me atë që meritonte. Përkundërzi, kavajën e harruan për 22 vjet me radhë. Dhe besoj se kavaja ka rritur ta kuptojë që ka dhënë kohë për një ndryshim, ka dhënë kohë për një rilindje si është rilindja e programit Partisë Socialiste. Zoti Cara, në fakt për njerëzit të cilët vendosin të futen politikës, të paktën në realitetin shqiptar ka një perceptim shumë negativ për ata që janë biznesmen dhe vendosin të bëhen pjesë e politikës, madje shkohet deri atje sa është krijuar perceptimi se këta njerëz vendosin të bëhen pjesë e politikës për qëllime ekonomike. Ju si do t'i përgjigjeshit këtyre këtij lloji reagimi apo perceptimi që është krijuar në shoqërinë shqiptare? Ky perceptim nuk është një perceptim I gabuar. Ky perceptim vjen si pasojë e kësaj qeverie dhe qeveritarëve të Sali Berishës, të cilët hynë në parlamentin shqiptar thjesht për të ngritur bizneset e tyre. Kjo është një faturë që duhet t'i faturohet vetëm kësaj qeverie. Për ne që jemi persona që vim, unë vim nga jashtë, vim nga një biznes që kam ngritur para 15 vjetësh, unë nuk kam nevojë të vim në parlamentin shqiptar të bëj politikë në parlamentin shqiptar për të bërë një biznesmen. Unë jam një biznesmen, thjesht vim me idenë që të transmetoj paktën në qytetin tim, në qytetin e Kavajës, dëshirën që kam unë përpunuar, vullnetin që kam unë përpunuar. Tjetë kjo një hap I parë për të filluar për të hapur vende të reja pune në qytetin e Kavajës. Ju keni nisur ndërkohë gjatë tyre ditëve dhe fushatën në terren, jeni takuar, keni zhvilluar takime të shumta, unë ju kam parë edhe postimet tuaja të vazhdueshme në faqen e Facebookut, si paraqitet situata në terren, zoti Cara, dhe çfarë janë problemet, cilat janë problemet kryesore të popullit Kavajës? Na u ka dhënë mundësia që ne të punojmë shumë herë në fushatë elektorale. Unë dhe stafi im janë më tepër se 4 javë që po merrem në fushatë elektorale, dhe po shikojmë me sytë e mi hallat dhe problemet që ka Kavaja dhe fshatrat e Kavajës. Kavaja ka probleme pa fund, Kavaja ka një papunësi të theksuar, Kavaja nuk ka ujë të pishëm, Kavaja ka një varfëri, Kavaja nuk ka një arsim dinjitos, ka një arsim të politizuar. Hallat e Kavajës janë hallat që nuk mbaren me një transmision si kjo sotme. Hallat e Kavajës duan një mandat 4 vjeçar për të filluar dhe të eliminuar dal nga dalë. Unë mendoj se në Kavaj nuk do të kemi vetëm premtime. Unë nuk duhet të bëj fushatë elektorale vetëm premtime. Kjo është një diçka që unë e has çdo ditë me elektoratin tim. Kur shkoj në përtrueza, kur bëjmë takime me elektoratin, thonë që shumë nga deputetët kanë ardhur, janë ulur në këtë trueza, kanë thënë të njëjtat gjëra, kanë mbajtur shënim të njëjtat probleme, por asnjë nuk ka bërë punë. Unë shpresoj të jem dhe jam I bindur që do të jem një nga ata persona që pas zgjedhjeve 28 qershorë me fitoren tonë, do të fillojmë të bëjmë punë për qytetin e Kavajës. Punë çdo të thotë, të hapim vende të reja pune, të bëjmë një ujësjellës të ri, se në Kavajë problemi I ujit është një problem kolosal, është një problem skandaloz. Para se të vijnë transmisionin tuaj sot mëngjes, në orën 6, u zgjova që të mbushim depozitat me ujë, se ne nuk kemi ujë të pishëm, ne kemi ujë me orar. Ujti në Kavaj ka qenë një nga objektivat e çdo fushatë elektorale. Sali Berisha, çdo 4 vjet që vjen Kavaj, thotë që Kavaj do të ketë ujë për 24 orë. Problemet janë dy, ose Sali Berisha si ka ngelë ora, ose Sali Berisha ka harruar me punu. Kavaj nuk ka ujë edhe sot. Jemi në 2013-ën, ujti që është gjëja më etike për njerëzit, ne nuk e kemi. Kavaja ka një arsim të degraduar. Arsimimi në shkollat tona është I politizuar. Nxënësit ushtrorë trysni në momentet e zgjedhjeve për objektivet e tyre politike që kanë. Unë besoj se Kavaja do vetëm një gjë shumë të rëndësishme, do punë, asgjë tjetër. Në fakt, Kavaja njihet si bastioni të djathtës të paktën deri nga ajo çfarë ndodhi në zgjedhjet e vitit 2011, në zgjedhje për pushtetin lokal, kur edhe pati një rotacion pushteti. Partia Socialiste fitoi me kandidatin e saj në këtë zonë. Sa të vështirë mendoni se do ta keni garën ju, zoti Cara, në këtë bastion të së djathtë, ku themi ku gjatë gjithë këtyre viteve të paktën në përzgjedhjet parlamentare ka dominuar e djatha?
Fakti bastionit, unë besoj kam qenë një nga të parët që në prezentimin tim në Medi Ramën, kam thënë që Kavaja nuk është bastion në asnjë parti politike, po e them sot, do të përsëris akoma, se Kavaja është e bindur që Kavaja është bastion i qytetarëve të Kavajës. Qytetarët e Kavajës votuan 2011 për dëshirën e tyre për ndryshim. E kjo ishte një hap i parë. Unë besoj që në 23 qershor Kavaja do të dënoj me votë Sali Berishën. Pra me 23 qershor do të jetë një fitore spektakolare për Partinë Socialiste. Do të jetë një fitore spektakolare për gjithë popullin shqiptar. Do të jetë një fitore për një rrugë drejt ndryshimit, drejt një rilindje kombëtare. Ndërkohë, zotë Cara, javën e kaluar, Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për integrim zyrtarizuan bashkëpunim para zgjedhjeve për tyr në koalicion së bashku në këto zgjedhje. Ju si mendoni, ishte zgjedhja e duhur kjo për Partinë Socialiste, një bashkëpunim i tillë? E ka treguar koha dhe jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende tjera që bashkimi i të majtës arrin një fitore të garantuar, arrin një fitore të thellë. Unë jam një kandidat për Partinë Socialiste, do të kandidoj për Partinë Socialiste, do të kërkoj votën për Partinë Socialiste, do të punoj për një fitore të thellë Partinë Socialiste, do të punoj për të votuar Edi Ramën kryeministër. Ndaj koalicioneve që Partia Socialiste ka bërë, unë do të punoj thjesht për Partinë Socialiste, për fitoren e Partisë Socialiste. Në fakt, gjatë takimit tuaj me bazën, me elektoratin, a ka qenë një vështirë perceptimi i këtij koalicioni, apo kanë qenë reagimet e para emotive dhe më pas gjithçka është thitur normalisht? Besoj se ju e dini shumë mirë që në momentet e para është reaguar me zemër. Pjesa më e majtë, më ekstreme, ka dhënë mendimin e tyre që mund të ishte një mendim që nuk ishin dakord me koalicionin që është bërë. Por besoj se po të mendojmë më thellë dhe po të mendojmë më me qetësi, koalicioni ishte një diçka që na siguron një fitore. Pse? Sepse në 2005-ën Partia Socialiste ishte ndarë, e majtë ishte ndarë dhe ne humbëm zgjedhjet. Në 2009-ën ne fituam zgjedhjet, por në votën, sepse nuk kishte diferencë të madhe votash nga Partia Socialiste me Partinë Demokratike. E njëjta gjë ndodhi në 2011-ën. Unë besoj se koalicioni i majtë dhe i djathtë është një koalicion që i duhet popullit shqiptar. Cilat janë ato premtime konkrete? Ju thatë që nuk bëni premtime, por sigurisht që kur keni dalë për para popullit Kavajës, i keni thënë diçka atyre, premtime të cilat sigurisht mund të bëhen realitet në mandatin e parë qeverisës nëse fiton Partia Socialiste. Nëse objektiva për ne, anash programit kombëtar të Partisë Socialiste, po bëjmë një program lokal. Një program lokal i Partisë Socialiste të Kavajës për rrethin e Kavajës, i cili nuk ndryshon, po jemi duke evidentuar pikat më të rëndësishme që ju duan. Pikat më të rëndësishme janë papunësia. Në Kavajë kemi 12.000 persona të papunë. Ne mendojmë të rrisim numrin e punësimeve në Kavajë, duke sjellur, duke bërë të mundur që të vinë biznese të huaja të investojnë në qytetin tonë. Kjo bëhet e mundur nëse qeveria, që do të jetë qeveria e Partisë Socialiste, do vë rregulla loje, do ketë një konkurrencë të lirë, një konkurrencë reale si kanë shtetet tjera të Evropës. Dhe unë do të vend dispozicion të gjithë ata që janë njohuritë mia, që kam në fushën e biznesit dhe njohuritë mia personale që kam me biznesmenë në Itali, që të bëjë të mundur këtë gjë për Kavajën. Kjo është një nga pikat kryesore. Një pikë tjetër e thash më parë është ndërtimi i rrjetit ujësjellësit, i cili është i domosdoshëm për qytetin e Kavajës dhe për fshatin e Kavajës. Ka fshatra që kanë vite të tëra që blen ujë, ka fshatra që janë afër burimit të Maskurisë, ku është burimi kryesor që furnizon me ujë gjithë rrethin e Kavajës, dhe fshatra që janë afër aty blen ujë nga 9 vjet. Këto janë problematika që unë kam hasë në gjithë mbledhje që kam bërë me elektoratin. Dhe shpresojmë dhe jam i bindur që njerëzit do të ndihmojnë me votën e tyre për që ne të zgjidhim këto probleme. Ne kemi probleme në arsim. Unë jam i idesë që arsimi duhet të funksionojë me meritokraci. Një diçka kjo që ka ndodhur, që unë e kam provuar mbi shpatullt e mia në Itali. Ne ishim një nga ato, unë dhe vëllezërit e mi ishim nga ato emigrantë, të cilët shkuam në Itali,
filluam të punojmë dhe mbazë punës tonë, mbazë meritës tonë që kishim, na arritëm aty ku jemi sot. Dhe besoj që të njëtë një do të transmitojmë dhe këtu. Unë personisht në qytetin e Kavajës, që çdo gjë, çdo vend pune, të jetë i merituar. Çdo person që meriton të ketë vendin e tij në shoqëri dhe në punë që ai kërkon. Mirë. Zotë Cara, ju falenderojmë shumë që ishte sot në studio me ne dhe suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit. Mirë, shikues të dashur, një shkëputje publicitare, kthehemi vetëm pas pak në studio për të diskutuar sërish për koalicionin mes Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe Partisë Socialiste me zotin Pascal Mila.